Mirëmëngjesi dhe çdo dëshkues të kanë dëgjues të Radios Tirana 92.9 në FM. Ju përshëndesim të gjithë në këtë mëngjes i cili ka kthyer jo thjesht i kthjellët, por edhe më freskët. Ndihet goxha që është më freskët gjithmonë krahasuar me dje. Interneti thotë ka rënë 7 gradë krahasuar me dje, po që le të themi e marrim pak të moderuar diku te 4-5 gradë Celsius. Kemi rënë temperaturave, kështu që shumë kujdes në zhveshje, por sidomos në veshje. Keni mendjen sepse nuk është se ftohtë shumë ftohtë fare, po edhe aq zagushi sa që se bardhje nuk është. Është moment, janë ditë të rrezikshme këto për sa i përket shëndetit, për sa i përket ftohjes, e cila nuk mund të ndahet dot nga alergjitë e këtij sezoni. Dhe shumë miq, ne sot jemi e hënë. Data është 30 shtator 2024, eksakte ora ka bërë 7, dhe si çdo mëngjes të mos harroni dhe nxitoni dashur miq një orë më parë për të prenotuar numrin tuaj në 069 40 41 003. Për çfarë do flasim ditën e sotme? Në fakt kemi një temë, të cilën kemi marrë spunto nga e mërkura kaluar, ku në Parlamentin italian është miratuar një ligj i cili ka të bëjë me sjelljen e nxënësve, do të thonë të sistemit para universitar, gjimnaz edhe student. Që do të thotë? Edhe për nxënësit, si me pikë të patentës, nga sjellja e keqe kundrejt mësuesve, shokëve të klasës dhe shkollës, të ulen pikë deri në përjashtim. Tani Italia e miratoi këtë ligj. Po në Shqipëri a duhet? Pra për sjelljen e nxënësve dhe studentëve. Edhe për nxënësit, një lloj si me pikët e patentës, nga sjellja e keqe kundrejt mësuesve, shokëve të klasës dhe shkollës, të ulen pikët deri në përjashtim. Italia e miratoi javën e kaluar. Po në Shqipëri a duhet? Kjo është pyetja për cilën ju ftojmë të jepni mendimin tuaj, normal si prindër, në 069 40 41 003. Ditoni sa më shpejt, ne filluam. Mirë, them që normalisht në gjallë debat. Telefonata e mëngjesi. Mëngjes. Kush jeni nga Prishtinë? Në Alberti nga Lezhë flas. Bërt si duhet vëlla, mirë je? Mirë, faleminderit. Me shëndet si ke qenë? Falet. Si koha? Po Berti. Për temën. Mhm, bujro. Atë ligj që ka miratuar Italia, ne kemi pas me kohë. Ky e nosën sjellje, ka qenë dikur. Nuk e di kur e ke marrë shkollën ti, por para viteve 90 ne kemi pas. Thyrje në të sjellë, po. Thyrje në të sjellë dhe shkollë dhe përjashtim nga shkolla. Pa. Për të njëtë deprime që faqë. E qartë. Shë që edhe këtu duhet vendosët, duhet ishte, nuk duhet ishte hejë se para, e dyta të është që është duhet vendosë, se më bëndë zonë si të më ka po se mësus. E marrëvesh. Dhe bëndë, ti je për përjashtimin atyre? Jam për përjashtimin nga shkolla. Dhe si përfundon këtë nxënës pastaj? Kënë zonë përfundojnë masat disiplinore si mas... Jo, jo, dakord, ja, ja u përja shtu nga shkolla, dakord. Po. Qa ndodhë me të pastaj? Me këtë të kjetë përgjësi dhe familja pak, se normalisht. Në regullë, e ka përgjësi familja, dakord. Qa ndodhë me të pastaj? Qa ndodhë, po, ta dhje, se pa me sjellje tila nuk mund të ndërtojt një shoqëri, as demokratike, as... E qarë. As të reformë. Pra, të bëllan, ti e qome durët e tuja kontingjenti krimit. Po. E marrëvesh. Mirë vla, oke, okay, të falenderoj shumë për telefonatën. Telefonatët i dhe mirë mëngjesi. Mirë mëngjesni. Kush jeni nga Prishtinë? Mira nga Berati. Ha, mira, si u këtive ti? Mirë, si u këtive. Mirë. Si thua? Për temën, jam dakord që të meren masa, po ju ka që drastike sa të i përjashtojmë nga shkolla. Mhm. Tullen pikë, tullen në mesatare, tullen në... Por jo ka që por që duhet me fjalë të bëhet diçka, duhet patjetër për arsye se këta me fjalë fëmijët e sotëm kanë një sjellje sidomos ndaj profesorëve me fjalë shumë ndaj mësuesve, kanë problematikë. Po, po, shumë. E shohim, un jam një gjyshe që çoj fëmijën në shkollë, po e shohim sjelljet e fëmijëve. Mhm. E qartë. Nuk janë ato që duhet. E kuptoj. Jo, jo, po kaq drastike sa ta përjashtosh në shkolla. Prap nuk janë. E diskutueshme. Mirë, motor, të falenderoj shumë për telefonatën. Faleminderit dhe ju. Gjithë mirë. Telefonata e mëngjesi. Mirëmëngjes, telefonata. Edhe një thirrje. Mirëmëngjesi e mbylli. Okej, mirë dhe Boris sepse ecim me këngën e ve. Ktu jemi, ha, pikërisht për të temë 069 40 41 003. Sa më shpejt, aq më mirë. Ora fikse është 7:07. Mirë. Telefonata e mëngjesi. Mirë mëngjes, telefonata. Mirë mëngjes, Anto. Kush jeni nga Prishtinë? Jam Ilir nga Tirana. Ilir, si duket, vëlla? Mirë, faleminderit. Ju
Mirë, mirë, mirë. Ju ndjekim a kanë ajsi, jeni shumë të mirë. Oke, okay, lirë, ja. Si me ndodhë nga përte? Mm-hmm. Përtaj për këtë temës, unë me ndojë që është një masë puna njërë nga qeveria italiane. Sigurisht, ne mund të kemi pasu më përpare këtë ditë, mm-hmm. por duhet miratuar për sëri dhe duhet zbatuar. Por, pikës do ishen, po në thënë, sigurisht, basi të bëhet një punë shumë mirë nga stafi pedagogjik, shkolla dhe tjera. E qartë. Për të kemë gjëmë dhe problematikë. Nesë, të më thënë, sigurisht, ti thua që duhet, ë? Duhet pa tjetër, se ka marrë kopë dhe gjithë. Ne marrë, po pas taj ku duhet? Po më thënë, që është baza e shoqërisë, edukimi është për faqe zë. Në regull, po. Ajo vjen nga prindri zërë në paratë punë, po s'ta ka vajnë shkolla aty, varet si edukon. Apo ja? E regull, po, ka shumë bëjë, edhe shoqëria dhe shkolla. Qarë, po, ba... Edukata familjare është primare. Primare, po, mos e nga shkallojmë të, ta kemi në vëmëndi. Por, ka shumë rëndësi shoqëria edhe shkolla. Ore, çdo gjë ka rëndësi të komshiu për atë punëre. Po, puna është baza, është familja, të tjerët e në atësor. Mirë dashur Ilir, falenderoj shumë. Shëndet mbarësi ti. Telefonata në mëngjesi. Në mëngjesi. Kush jeni nga Prishtinë? Jam Ademi nga Durrësi, një javë të mbar. Po, Ademi për temën. Edhe unë mendoj që duhet bën, nuk e di nëse është apo jo, po. A di sepse ti Aldo. Po. Nëse një person imagjino pyet në një mësues, ato që janë mësues, Një person bën zhurmë dhe ikën 45 minuta. Ato ti çfarë kanë? Është qartë. Mirë, Ademi, faleminderit shumë. Telefonata në mëngjesi. Gjës, Aldo. Kush jeni nga Fisti? Lola nga Tirana. Lola, mi? Mirë, jube. Mja të mbarë, Aldo. Rovë, zemër, falim ndërë. Kur drapë? Po, për temën. Për temën, po? Po, duhet miratohet edhe në Shqipëri. Edhe në Shqipëri. Të digjo, Aldo. Aha. Nuk po meret vesh kushës susi, kushës në gjënësi, kushës pedagogu dhe kushës studenti. Vishar. Po, këllisht duhet miratohet edhe për gjimnazët. Për gjimnazë, qarë preti, ja u miratua? Qarë preti në nëtë? Qarë preti, kush e meriton të rinë shkollë, ma? Se më keqë për arrogantët? E qarë, për ku të shkoj e gjimnaziste? Familia që e bëri të përgjigjët gjerë në një. Qarë preti, 16-17 vjeqë, ku të shkoj, pastaj? Ku të shkoj? Ha. Futët në punë. Në punë, okej. Okay. Ashtu kemi punua, edhe në punë, edhe në shkollë. E marrë. Po, kusure ka mësusi, din mësusët në shpitë stresuar, ka dhe ata familje, Aldo. Në qartë. Mirë, opinion, dakord, falenderoj shumë, rofsh. Me shpecis këtë ere, shkojmë në Vlorë, figurë. Mirë më ngjesti, Aldo, të i gabdora. Ka bëjt në gjemë? Me një kohë, presë të pak në gjesdi, të i gjesdi në vazhdojmë ato ma plashin të ato që është edhe pako mire bëni, ma temi e transuar, po është e përgjistëmja, është mirë. Përveç të disa problematika që kemi pasur do më të tani të fundit, po është një që Aldo t'i kute rrëtë 50-jetave, 60-jetave, dhe të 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 shtirojnë që të fejoj me pa tjetë djali të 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 Shumë mirë, po djali këm gullëtëm nuk dua të martohem. Pse më bla? Po pse më rëbur? Po ka atë akoma që ndoshtë ato sa do që djali jeton në Itali, dëshpiron që të mos të tu, apo të bashkoj atë jetë që të ndej, por ka dhe një problem tjetër se nuk i duroj do të ato urdrat apo kërkestat që të përdoj të juar ose nuk e që mund të akremu. Qartë. Do më dhe në janë disa kriteri që ka t'jallë. Ale, tjetër figurë. Po. Dështë ta një zotri kërkon divorcin bashkëshortes të ti, për fatin se ka prej 2 vitesh që ka një lidhje fërët, asë jakë matestore, dhe të shpirojnë që të ndaj bashkëshortën dhe të vazhdoj jetën një tjetë. Do më dhe mirë, do bëj, pa. Zdoj një si ka një tërë. Mirë po, familjarët. Fëmijët bashkë me bashkëshortën i kanë bërë një denoncim zotërisë, ka pas rasti edhe ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortës të tij, por që e kanë nxjerrë nga shtëpia duke mos e pranuar më atë, domethënë ku kanë pasur edhe përplasje fizike dhe fëmijët bashkë me fëmijët.
Ajo është një situatë, më thonë, disti e ndelikuar për saj përshkët. Sa të vlaj, pa. Do të rakjerën edhe ta një zgjidhje. Një zgjidhje, dhe për ta mbyll? Dhe për ta shtitë, po, për ta mbyll një djallës të 30-ave, është arestuar ditën e ndeshme, dhe kënë ka ndodhur vetëm për shkak se në momenti që ka shkuar një nga të pikat e këmbimit valutor. Aha. Ama. Një gjithje? A, baba. Në të shkuar. Vec pjallë, dhe më të ka shkënë me të gatruar Alekës, të mos të pirinë e spi, por në momentin që kanë kaluar në atë makinerin, dhe më të në i shkila i numëron dhe i shkikon nësë një janë falsifikuara, ka njësër të e bati ndërmjet punojnësit dhe djali që i kishte. Si kletë i madhës, mund mos këtë faj e i? Mirë, është, po mund mos këtë faj, mirë, dhe mund këtë. Bukra ashtu, se djali ka njësër dhe ato, përstërim nuk mund të aqtuaj, po ka qenë ajo bisteta, do më thërë me fjallë, do më thërë një të përstashme, ku i ka staruar të dy apalët, dhe Delta ka bërë denoncim, Sofia i cili punon dhe në atë pikë valutor, dhe djali është arestuar. Iko dhe kjo, mi shumë. Figur, ti se pejab në partë, ti se pejab në partë në spandjike dhja, që filloj? Po, po, e pashtë. A, e pashtë, se pe? Pashtë, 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 ishte këngë shumë të bukra, piles. Adje po të nga të vetë nga to... Nga ndo, të tre motrave, i pejabë? Do përmën... A të drinjë? Jo, me thëmë të drejnë aty së të arritë të tëtë, po që... Ja shikoj, ja shikoj. Po të nga i që është, ta të gjojmë qikë. Kape figurë, kape, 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 kape. Yeah. Kur suna nani, all eyes on me, got my own money. Jam energy full, yo suna nani. Shoya zoning, goye flowing. You said man don't you no geke, but spirit ain't don't you no geke. But sky up in don't you geke, say on a DJ, din po e din ti, say. Në përnin e sa e shion Shdo qas Gjënë në të në sa Sedin ti dhe pati un boj ej Sedin ti mos më shimulloj ej Lëndove në zëta doje Hej, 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 hej Se më në tonë jo nuk e ke Shpirtin tonë jo nuk e ke Qka i apim do nuk e kse Unë e ti që e din po e din ti Se Jetën unë e kam në shdo që list të trupit tim Daja e shdo zemë e njës të këpemra në filim Ajo të bëri drejtë në të natë në tën E vazhdo të falë të që nuk të falë Vëq në penin e sa e shion Shdo qas, gjënë në të në sa Ajo të bëri tritë në të në të në të Të që nuk të falen Vëq në panin e saj E shi është o qas Drinë të në ta Pam Mi Në mregulli Me telefonatër në gjësi Ado në dita Ku shiri nga qisti? Gjovardini nga Shkodra O Gjov, që bëhet? Mirë Si ke qenë? Ori në promisionin Rosh, dhe falemin dhe Rosh, dhe simpatik për i zonit Për temin dhe në fërdi shë Aha Në mëndë që jetë ajo në shteti malë arsimin e kanë tradit Halli ko a bon për me morë këtë malë është një liqë që nuk është se ka kaluar për kritika, të jemi të sinqerë Jo, absolutisht, por ideja që jetë akon put Jo liqë fashiste, ka gogjarë këshu kontestina Po diskutim, po për dirë sa ata akon po të arsyshme Do mënë të tërgonë se një halë e kon post
Po një hallë kam pasur. Edhe po, hallë vëmë bile sepse adoleshenca aty është nona krimit. Po, po ndonë tan. Si ju jemi më ndryshën në pak, apo jo? Po, këtu i fije mua but me gjithë ato shkollat edhe në Shqipëri janë bosi me kanë parkingje. Mhm. Apo ndonë një mos të mollë fëmia fëmijëve i korojnë interesi për shkollën. Pra, si përfundim, ti thua që duhet mirë ato. Duhet mirë ato. Duhet mirë ato. Për me pështu edhe shkollën, me pështu edhe stafin që morë që bëjnë punën aty. Është mështirë me punu. Është qartë. Pra duhet. Dhe a bidim në një mutë çojin në shkollë profesionale, se aty jo shtyhen të bëj. Mirë, është më vetë. Tjetër tem. Milla, falenderoj shumë telefonatën. Telefonata në mëngjesi. Alo, mëngjesi. Kush jeni nga Prishtina? Emiliano nga Shkodra. Emiliano si je? Mirë, si jeni? Faleminderit. Kur drejt dashur. Disa më fol pak për temën. Po, patjetër. Përmendimin tema është një ligj inexistent. Inexistent. Po. Jo, do të thonë. Pra, si ekzistent është në Itali, po duhet të neve, po jo? A dhe të na proper, ne po flasim për vendin tonë. Qapë në Europa, Europa ka standarte tjera, po shtetet, jonë, dhe me thonë, shtetet demokratike të është 2000 vjetë ata. Në kodrëve hoqës, këtu ka ekzistu një shkollë, ashtë qujtë shkolla e rideokimit. Po, Luigi Gracucci. Dhe me thonë, bravo, dhe me thonë, fëmijët që janë kanë të prirë për shkollë, ose janë kanë, dhe me thonë, inkriminum, shërgji, ku e di unë, dhe më thonë, dhënë kjo, shoku ju në tili, pa. Bravo. Janë qënë për shkolla profesionale, dhe më thonë, nëse se në kënë primur për shkollë, kanë marrë një zanat, kanë marrë një gjatë që nështë, ka shërbry ma shumë se sa shkolla. Në qartë. Kuptove, kja ishte, dhe më thonë, si ide. Pra. Ka s'kinë shtetë për me ju përgjigjë kësaj gjatë, që që për mua është një di që gabu. Për momentin, pas. Ti thua që s'duhet Shqipëria, apo jo? Ja, për momentin. Në rregull. Nuk bën. Në rregull. Faleminderit. I dashur, falenderoj shumë telefonatën. Të uroj gjithë të mirat. Ora është 7:22 minuta tash. Miq, ne vijojm, presim telefonatat tuaja. Në 069 40 41 003. Tash një sa për këtë mi amor. La cosa buena. Është shumë e bukur edhe rezatu. Mi e prajtësi edhe sensacion. Po zoni sajt suit në telefon. Ndryshe nga tjerat. Ajo i kalon, zitha i kalon. Esta me i rejna. Aman sot jep më djep ma. Aman tashtin ti këtë ma. Aman sot jep më djep ma. Aman tashtin ti këtë ma. Unë e qeta, tashtin e qeta. Si frim zimin më bugur, që më fali gjeta. O, unë e qeta, tashtin e qeta. Ajo se para se funit, po e të do e vërtita. Ajo s'është për bardhë, ajo s'është i rushë. Ajo nuk është Liza, e s'ku sulkushë. Ajo s'është Samanda, s'dafia Silvana. Ajo nuk është Dua, s'rita Asriana. Ajo s'është Maria, e Carlos Santana. Ajo nuk është Gjilo, as Luana. Ajo s'është Alketa, Shakira me Cikleta. Ajo thjesht është dreta e vërteta. Ajo the best, e undes, po du me shiju. Ajo mu ma këthe njësoj, t'i gëllin like it, I don't mean like it. Si nu ma të fatin do rëkin në shkru. Me kom bash në s'ka deja vu. Pas ta e në këtu. Unë e qeta, dashnin e qeta. Si frim zimin më bugur, që më fali gjeta. Unë e qeta, dashnin e qeta. Ajo se para
Mirë shumë, mirë shumë. Me telefonat mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Kush jeni, nga fisni? Unë jam Resmi nga Tirana. Resmi si të kam, vla, mirje? Mirë, dashur. Më thuaj. Unë kam 20 vjetë në arsim. Ke 20 vjetë në arsim? Edhe drejtus, edhe mësus. Por situata në shkolla është emergjente. Emergjente, thuati? Emergjente, sepse ndjejmë, sepse kemi kaluar breza, të ndryshëm, edhe kjo nuk është një çështje që do të diskutojmë vetëm për këtë ndërsë problematikë, ka do bëjmë të shqiptim, përjashtojmë apo të ngelim. Duhem parë gjitha. Kjo do një zinxhir të madh. Po po. Siç ka pasur më parë, domethënë që nga familja, sepse këta janë nxënës me familje problematike, që vinë në shkollë dhe sjellin probleme. Po nuk është e thënë mos, edhe mund mos jenë familje problematike, varet si. Jo, se ai që ka familje, sillet familja në shkollë, edhe diskuton bashkë me mësuesin edhe me prindin dhe me shoqërinë dhe vjen në rrugë të drejtë. Kurse ai që ka probleme, ai nuk vjen kurrë nuk të drejtë. Atëherë ai do të ketë strukturën e vet të shkollës së edukimit, të lejë të tjerët të mësojnë. Mirë, kjo është ajo që ndodh mrapa. Problemi është, a duhet ketë një kartë ose një patent me pikë? Do të ketë një paketë, një rregull orë për shkollën, sepse nxënësi nuk ka asnjë detyrim, ka vetëm të drejta. Po i thotë mësuesit që ti më shikon me sy, të më dhonon psikologjisht, të më dhonon etjera etjera, pra nuk ka asnjë rregullore të saktë për shkollën, që nxënësi të ketë ato. Dhe mund të ketë. Po duhet të ketë patjetër, nuk e ka atë, nuk e kemi në rregull. Nuk është, ëh? Nuk është, jo. Mirë, duhet. Po ndoshta duhet të iniciojnë edhe mësuesit. Mos prisni të bëjnë emisione se tani. Jo, ka vetëm Sara vetëm. Ne kemi temë tjetër nesër dhe këtu mua do harrohet sa të bëjmë emisionin, kështu që. Po nuk vini thua dhe juve. Ne ngrim problemin, po duhet të filluar që nga lart zinxhiri që duhet nxjerrë një paketë të gjithë për punë. Qa, po fillojeni pa gurgulën nga poshtë, në kuptimin që sepse ai fëmijë që do të përjashtohet nga shkolla, ku do vjen? Ku do në rrugë? Ai do bezdisin të tjerë, do të ketë problematikë. Do të vjen diku me vend tjetër. Po pra, prandaj nuk është kaq e thjeshtë. E pra, prandaj thashë që duhet një zinxhir, një hall të tërë. Është qartë. I dashur, falenderoj shumë telefonat. Edhe unë falenderoj shumë. Gjithë të mirat. Shëndet, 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 shëndet. Të dashur miq, vijoni për të prenotuar, thamë në 069 40 41 003. Sa më shpejt, aq më mirë. E mirë shumë. Provojmë. Jemi me Albanën për surprizën. Albana, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, Aldo. Ha, mirë, që freskë për jashtë, ha? Po. Është freskuar goxha sot. Çfarë surprizë kemi? Ku do japim surprizën? Sot kemi një surprizë për Lilianën. Çka ka Lilimi? E cila ka lindje në 75 vjeç. Ah, sa mirë, mrekulli e fare. Çka ka ti është Lili? 45. Çfarë zonë ndodhesh ti? Në qendër. Afër qendrës, ë? Në 45. Mirë shumë. Nisëm me vrap zemra. Hajde se inshallah ngrohesh deri tik, ndërkohë që i kujtojmë gjithë njerëzit që për t'i bërë surprizë dikujt, me sebeb ose pa sebeb, s'ka rëndësi fare. Ju mund të na shkruani në 069 40 41 005 ose edhe mund të merrni në telefon 069 40 41 005. Merrni në telefon dhe na thoni nesër është data 1 tetor për shkakun. Kemi një surprizë apo jo? Ndajeni mendje. Dhe bujrum. Ndërkohë, telefonata me mëngjesi. Alo, mirë mirë, salu. Ku shini nga Flisni? Na jemi nga Tirana, dhe. Na jemi, si ki qenë me? Si të kom, dhe. Mirë, ja, si veshkuj. Qa bon, e lo. Hajtë, më? Jo. Si gjithë një, ja. Për te, po, anë. Për te, më ndesha me folit. Pa, bujrum. E pari e kryesoria, se lexova me vëmendje atë, i kishe vendosur aty, po desha me thonë këtë vllaj që dakor, në rregull se duhet të ketë një farë etike nëpërmjet nxënësit edhe mësuesit, po mos me harru faktin që kur vi ajo data 8 mars që zyshat fillojnë edhe marrin këto zarfet me lekë se i mungo. Mos bëjmë, e kupto. Nëse. Për mendimin, nuk është janë edhe ato kurset mbrapa shkollës që nuk fillohet ke nxënësit, fillohet te mësuesit. Unë kam nejt me kanë kam nejt me vend nordik një 2 vjet në Suedi, edhe e kam pasë fëmia shkon duke filluar pa çanta në shkollë. Edhe kthehet pa çantë shkollë, marrë mësime dhe nuk bë mësime në shtëpi. Elemat e pjesë janë vende tjera, po nuk çakras në bodë ti apo në Suedinë aty shkove? Jo, jo. Po ti hapi shembull tjetër daj në Itali. Pa libra shkojnë, pa libra vit. Atë autobusin. Kjo është tjetër muhabet. Për pyetja. Po pra, në rregull, tani për etikën e shkollës, jo etikën, sjelljen. Okej, pra ta lidhim me etikën në shkollë, duke filluar që kemi mësuesja.
sepse e para mësuesja është ajo që jep mësimin fëmijës. Që në klasë parë, edhe dhe neve kur kemi qenë më përpara na kafte zysha nga favoritët, se pak a shumë jemi të njëjtin brez. Na përdorte dhuna në shkollë që nuk e di çfarë them, na bishim me vizore, durve që ishin ato gjona të tjera. Mu jo. Mi pra, ty jo pra, po tjerëve që flas as mu jo, domethënë. Ore, po pa diskutim është, po flasim, nuk po debat, nuk po debatojmë në marrëdhënien mes dy ongjive. Dakor, po por edukatën fëmia në shkollë e merr nga mësuesi. Po në familje. Sepse nëse fëmia e kundërshton mësuesin, edhe fillon quhet ke sjellja keqe që shkon ke drejtori, ha jo, jo. Drejtorin e sill takim me prindër, siç ka qenë më përpara që nuk bëhen më ose ka marruar ajo pjesë. Ti më bëhet. Su, bëve, po mi më ti, me sa po shovim lajmën, që pësë është gënjështër atere, e ke pasë të sanë zënës, ka shkollet apo ja? Që janë largu në masivisht. O plak, në qoven tjetër gjithë, dakord, me ty jam më mërë. Po pra, kjo do, është e ti. Do bëdhen, qa po diskutojme në ku në qove ti? Po ta qove, pra, se kanë lidhje të gjitha këto që ti thasë. Ore, po shdo gjithë ka lidhje më burit, dhe, ne po plasim për të thelbin, duhet apo s'duhet një loj, në thonjë za, patente, pikërish për ta nëzënës, me ullje pikës, dinim për jashtim. Po, të ketë në fillim këtë loj patente për zyshat, pas taj për nëzënësit. Në regull, kjo është opinioni. Kjo është opinioni. Oke, okay, shpiko jetë jet pase. Shëndetën bashkësi, rovë zhla, falem dhe i gjina more. Albana, arrite? Po, arrita. Një shala është dhera exact, dhe, se mos... Ja, vinë në tjetëre. Qarë e ti që do i bi. Oke. Okay. Shpresoj shumë për mos këtë dalë. Opa. A kjo. Lili, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Edhe 100 do bëfsh. Faleminderit shumë emisioni tuaj. Jo, s'është emisioni jo, në fakt të ka vërë dikush të jashtë, të ka sjellë të tortën, po ta shikosh. Oh, faleminderit shumë. 75 vjeç, Lili. Mashallah, mirë që më vjen. Po, jemi mirë. Lili, që ke pas punuti? Unë të kam qënë në Moskvë në shkolla të Shtarake. E, ku shë di sa në zënë, se prindër do kesh një orët, po ja. Ka si vitra në zënë. Pa diskutim. Edhe me siguri, dhe me thënë, hajde gjejtë anë i kush më të ke qukëta. Tortën, se të kemi bërë ne? Po, po. E ka quar dikush? Kush është? Ja foli, në telefon e ke. Maje. Alo. Po bro? O, motra i me dashë. E njëpë se nga zërë, ja? Aj, dhe 100 vjeqe. Falenderit, motre dashë. Gjithë të mirë. Falenderit, mirë për e mbesa. Edhe gjithë bashë. Qofshi të lumtura dhe shëndetën mbarësi. Faleminderit. Ju faleminderit për misionin tuaj. Asgjë, çështja e fjalë, çështja e fjalë. Mirë shumë atëre. Oh, okay. Pra, të dashur miq, nëse doni të bëni dikujt surprizë që në pikë të mëngjesit, pse jo? Me sebeb ose pa sebeb, edhe sigurisht mos këtë dinë, koll dhe për qef. Na shkruani ose edhe telefononi po të keni kohë në 069 40 41 005. Kjo është vetëm për surprizat, ë? 069 40 41 005. Dërkohë, ora eksakte është 37, kemi kaluar shumë vonë. I bie të kemi shumë pak momente publicitet për të rikthyer përsëri në studio, nuk vonohemi. Mirë shumë. Koha është mjaft e bukur dashurmiq, kështu që shijojeni sepse freskët është sigurisht, po jo dhe aq. Telefonata e mëngjesit. Me mëngjesit. Kush jeni, nga fisni? Flas nga Tirana, jam Shpëtimja. Shpëtimja, si dukesh? Doja mirë. Doja të flisja e qik për temën. Pa tjetër, se duash? Problemi është këtu, sepse jo fëmijët e kanë fajnë, duke filluar për shumë, e lëmë në nëndvjeqaren, duke filluar nga gjimnatë. Jo, po se lërë fajnë në nëndvjeqaren, se janë moshe rezikshme, që atë thua? Të rezikshme janë. Por, do me thënë që aty fillon ajo pjesa e zanafilës që janë bëhen të rezikshëm. Quna edhe gocët. Por, më kryesoria është edhe gjimnazi. Edhe gjimnazi. Mua më ka ndodhur, unë të shifë minë, djalin e kam mosh madhore, po para një 5 vjetës mund të flasë.
më ndodhi që kishte plotësuar pjesën e mungesave. Dhe lajmëruan për përjashtim nga shkolla. Si është rregullore? Okej, okay, unë shkova si prind, gjithmonë shkoja. Por djali bënte mungesa, do me thonë dilte aty, pinte duhan, bënte mungesa, unë nuk e dija. Au. Edhe problemi është këtu shkova, i thash drejtoreshës, të lutem i thash, mos ma përjashto, sepse nuk ka ku të shkoj ky fëmijë 16 vjeç. As në punë. Në punë, jo, jo, sigurisht. As në shkollë ti po ma përjashton, dhe ku i bie të ngele, se unë dëshkoja në punë, ku i bie të ngele i fëmija, rrugve. Rrugve. Atëhere, problemi është te mësuesi, sidomos te drejtuesi, dhe atë paraforcin që foli, që ishte drejtues shkolle, dhe ishte mësues shkolle, e kundërshtoi sepse ato e kanë fajin, nuk din cilën fare me fëmijët. Fare, fare nuk din cilën me fëmijët. Po t'ishe e drejtues, që do bëje? Atëhere, që do bëja? Ne kemi kaluar këtë periudhë shkolle. Po t'ka qenë tjetër kohë, zema. Ka qenë tjetër kohë, okay, jam shumë dakord. Po edhe ne kemi qenë fëmijë lëvizshëm, sepse edhe ne fëmijë ishim. Dhe nuk këto fëmijë të sotshëm nuk po bëjnë më shumë se ç'kemi bërë neve atëherë. E diskutueshme. Po ishte mësuesi shumë me autoritet. Jo familja, mësuesi. Mësuesi ishte me autoritet. Normal dhe familja s'diskutohet ajo. Sepse thash, ishim të gjithë një lloj, edhe gjithë ishim, po prap, ishim shumë të lëvizshëm. Pra, do më thënë që, qarë duhet bënd të mësusi që djali ytë mos e ninte orën e mësimin dhe mos pinte cigare? Qarë duhet bënd të mësusi? Pa. Duhet i hithë e qik dorën qaf, po sepse unë kur kam bërë mbledhje shkolle, dhe shumë klase që na merte mësusi, e kundështoja mësuse një dy herë, jam gritur dhe e kam kundështuar, dhe mësusja mua më mori i natë. Dhe unë, sepse nuk donte që unë të flisja, unë dakord, e kisha fëmin të keqë, okej, okay, kisha plotësisht dakord për atë pjesë. Mësusi pra ti thua që nuk ka bërë asgjë? Jo, mësusi, absolutisht asgjë, okay, sepse okay, okay, nuk dinte, okay, nuk dinte të komunikonte edhe me prindin, jo. Në rregull, po ti ç'a bëra? Unë ç'a bëra? Unë ç'a bëra, dua të them vetëm këtë përgjigje, do të thënë ç'a më thot fëmia tashi, thot, mam thot, ti mos kishe qenë aq autoritare ndaj me, unë pale si do kisha përfunduar. E kuptova. Atëherë kam qenë dhe unë normale, kam qenë shumë problematike dhe unë ke fëmia, sepse ta bija, bërtisja, ulërisja, jepja shëmbuj, pse shikon këtë, pse shikon atë. Dhe për të ka fajin mësuesi? Jo. Po? Nuk din të sillen, kryesori është nuk din të sillen fare. Fare, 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 fare. Ose pse unë kam shoqëri dhe tashi që kam fëmijë në përshkolla. Së më duken fare. Në rregull. Nuk kanë bërë një shkollë që t'jen me. Nuk e di se si e kanë marrë atë shkollë. E qartë, e qartë. Vetëm okay që jena në punë edhe kaq. E marrë. Mirë, motor, falenderoj shumë për telefonatën. Gjithë të mirë. Rofsh e qofsh, rofsh e qofsh. Ja, urdhra. Dhe më dhe në... ha diskutim ka? Ha diskutim, pa diskutim. Ora e fikse është pajnçerek, tetë pajnçerek. Sa për ta thyër pak, dhe më dhe në, një version klasik pak, të Una Furtiva Lagrima, nga një grup gocash, në emrin Easy. Mirë, duaj kësë të zbënë. Telefonata e mëgjesi. Mëgjesi, Aldo, si subjive. Mimi apo gjojshë këtë muzika? Balaj, sigur kësha humë. Më relaksove. Sigur se kësha menim fare. Edhe së më përqyën fare. E më mirë. Të një gjë. Po flisë, po gjoja të prindin që po flisë të përpunë e fëmijë që e kisha mistresin që të me ratë. Pa, mi me që ka tani. Tani nuk një një faj vetëm të mësusi. Se mësusi tani ka rëmë po shpisë. Tani, vete prindit e të mësusi dhe i thot që më se prek me dorë se o ti o unë në këtë shkollë. Tani, ku është kjo edukat një që më të marrin fëmija nga prindin një ratë parë? Po pse, duhet të apreki me dorë? Jo, nuk duhet të apreki me dorë, po problemi e që këta më fëmish jam bërë më të fuqishëm se mësusë të sot. E diskutushme. Edhe problemi nuk di ku qëndronë. Tani, o duhet marrë në i regu, që të faktën fëmija ti e të ketë autoritet të mësusi para fëmish, ose në të kundër të shkotë, se vetë mësusi në klasë dhe të mija talë mësusi.
E qartë. Edhe ajo thot pasaj që e ka marrë mësuesi shkollën me leke të dio. Unë kam rritur dy fëmijë, edhe dy fëmijët e mi i kam ndetur 7 ditë e javës, i kam ndetur me kurse, me... Po mi ke pas në fizë e mërë, se ka, ta një ka prindër që s'kanë mund fime me... Me punë, mas viteve ja kam kushtu vëmëndjen. Tani, i kam si polur, është, i kam marrë shumë... Mosaro, si ka kushtet një prindër si ka tjetëri? Që që duhet mirë kuptu dhe në këtë rast. Po nuk i ka fajti gjithë mësusi. Jo. Mësusi, tani të shkorë në klasë, ati edhe në gëzit në lojnë e talë. Tani, a mund të më tregosh më një drejtor shkolle, kur ka i shkollë private, thot, ti s'ke të drejtë, ti flasësh në zënësit. Ku është drejtësia këtu? Mua më përqejo një ligjë që do të vinte Italia dhe më përqejo shumë, që do një fmi ku ishte problematik duhet të dënoheshe me 10.000 euro gjobë. E më për të ligjë më flasim, për të po flasim. Edhe shumë e bukur ishte ajo. Edhe a ka mundësi të vetëm se të ndodhin gjëra të tilla? Dakor, vetëm se ky ligj është pak i kontestuar në Itali, sepse ka shumë zëra që thonë që është ky ka qenë kohën e këtij Benito Mussolinit. Pra, është pak fashist. Është pak fashist. Po, në? Ka dhe prindër që janë me rrogat mira, nuk e kanë të rëndësishëm fëmin fare, po e qënë ati të shkolla e përplasin, edhe mere me fjallet e fmisë, në shpi fmija duhet në këtë mosh, në këtë brez, si po rritet, justifikohet që gjoja e ka faj mësusi më rreth, më bërë, më ka një natë. Më bënga bimet e veta. Shukena, edhe tani nge në faj gjithë të susi. Edhe ne kështë këna pas bobo, ha? Po kina bo, kina bo, po para mësusi kemi pas një qik disiplin. Mirë, ka qënë tjetër ko, të bëndon, ti mos haro. Ka qënë tjetër ko, ti mos haro, o zemra, për më lërtë maroj një fjellimi. Dëgjo, ka qënë tjetër ko, atër kur ne që në kopësht, rriteshim me idejnë që mësusi është nëna e dytë. Ore ja të lutë, me di, edhe unë ashtu e ka menduar mësusit. Po problemi e sot mësusi, sa këthem dysha kokët në drasë për të shkujt mësusi, a e ndëzë i talën. Ta një qa që autoriteti mund të keta i, edhe kur këthejet mësusi a për t'i folë shmijin, një a vete i thot prindit të shpi që mësusi a më foli mua. Edhe bëhet mbledhje për këlloj pjese. Pronari po do të maj shkollën dhe hajtë më masjarok të temuat. E marvesh, kjo është... Ta ka shumë dilema. Kjo është një ranë. Por të mështon që ka dhe mësus të tjilë, pa diskutim që ka. Ka dhe në zërën shumë, pa diskutim që ka. Por rase, qiko, e di pëse është probleme, sepse pikër ishto të rëgimi këtyre rasteve, se barët si kuptojnë, në, të marrin qafë. Më të gjohë mua, një rast tjetër po të tregoj. Ti zjetë të tregosh vetëm rastet kur mësusi ka faj, ose vetëm rastet kur nëzënësi ka faj. Një rast tjetër po të marrë dhe shumë. Ja, vazhdo prapë. Mësuska ishte okej me vetën edhe i thot prindit, që fëmija jo pinë drogë. Edhe ajo nëna tashi vjen takim me prindër dhe i thot me çdo drejti flet fëmijës tim ashtu se e ke marrë nat. Edhe vjen momenti që e kupton nëna atë gabim, po e kupton shumë vonë. Ka më ka, dakor. Ka problem i madh ky, e kupton? Po ka marr. Edhe kush është fajtori është mësuesi. E qartë. Tani faj bie mbi prindrin. Mësuesi ka atë të vetën që duhet këtë autoritetin, pa autoritetin me të drejtat plota. Jo autoritet që ti mua mirë mësimin edhe... Sikundër se, motra, o motra, sikundër se thua që mësuesi duhet të ketë autoritetin e vetë, po ashtu mund të themi që mësuesi duhet të fitoj të autoritet. E fiton mësuesi, ore, po nuk të gjohë mësia, ore. Ani varës ti e shef, për i mirë i mirë. Ore, po është brezi kishë tani o ti alto. Po ti i ke rritë, minëse më. Ti o ti dhe imi. Ti e ti unë për shumë punoj me fëmin tim. Po rego brava, për shqivit e vetja, këtë mu se shqivit e mësusi. Për shumë. Po jam shumë dakord e vetja ime. Unë ka të përgjithësi kur dëgjoj këto tema. A tani dolën përgjithësi, se po tregoj raste. Okej. Okay. Raste i kam të dëgjuar, edhe mua nuk më pëlqejnë këto raste. Mirë, dakord, por s'duhet marr me 100% çdo gjë. Jo, është e vërtetë, është e vërtetë. Çdo gjë ka minusat dhe plusat e veta. Jo, duhet fëmia të ketë vendin e vet, mësuesi të ketë vendin e vet. Familja, zemra, familja, çelësi gjithave. Familja është kryesore. Aty jam me ty unë. Po problemi është ajo se më dëgjova rastin e asaj që kam qenë në punë. Po lëre rast. Tani gjeje kohën dhe. Po dalim te raste se ka shembuj si kështu dhe ashtu. Mirë motor, unë falenderoj shumë për telefonatën, rrofsh. Domethënë, këto janë diskutime që përkasin dhe programeve të mbrëmjes, ë. Kështu që okay. 069 40 41 003 pikërisht në Klan dhe njëkohësisht në Radio Kombëtare Radio Klan në frekuencën 92.9 FM. Ora do të jetë 5 minuta, diçka më shumë, ose 5 minuta për të shkuar fix 8. Nxitoni për të prenotuar. Ne këtu jemi. Nuk jam unë vetja prej se i këti Ku jam unë dhe pse ende këtu pori Nuk
këtë ndjej asnjë ndjesi, nuk e shoh asnjë objekt në hapësirë, po në kokën time sillesh vetëm ti. Si mundet ti? Jemi në Durrës, zemra në mëngjesi. Në mëngjesi, Aldo, në mëngjesi. Na pritim në qëtëllima. Qa bëjt anemi freskët, a? E, është pak freskët në fakt, por djeli së bëshet jetë. Ka dalë. Ka dalë, atë punga, atë punga, atë punga. Por që me sa vështë në Aldo, qënë ka një katastrofë trafiku, sot? E, po tani e hëna djetë, një jo si ditët e tjera, por e hëna qënë ka me sa duke të ndalë prindi si ditë e hëna që qënë prindi një makina. Po normal, normal. Atë herë, Aldo, të njësë me një informacion, në fakt e për 73 temët të sotme. A, për hajrë. Ku, një anket nga një mësues, tek një prind e një fëmije në fakt, që është një i sajë, i cigare elektronike brenda në flash. Ta studima. Dhe ndërkot, po, i ka bërë ankes prindrit, si të rinë që pasaj në drejtori, dhe i është kërë prindri, se mos më teq mësërëtë, të fëmija im, po po, fëmija im nuk ka shante që të bëjë të gjithë, të që unë të kam parkur në shtëpi, e të tjera e të tjera. Nërko fëmija është 17 vjeç, dhe është e mundur që mund ta bëj një gjë të tillë. Nuk është 10 vjeçave, nuk kupton etj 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 në radhë. 17 kupton. I përpresim këto gjëra, sigurisht që një fëmijë 17 vjeç është kurioz që ta provoj cigaren e çdo gjë në fakt. Iku tjetër. Pastaj një rast tjetër aldo ka të bëj me një vajzë e cila është 16 vjeç dhe ndërkohë ka ikur nga shtëpia e saj me justifikimin që po nxjerr të hedh mbeturina. Po dalë të hedhë mbeturinat dhe nuk është kryer më në shtëpi. Me sa duket nuk qenë ka rasti i parë, pas i prindrit nuk është se përqajnë shumë kohën, për tjeshtë kanë thënë që shiko se s'po na vjen në shtëpi, ka gati 3 ditë që nuk ndodhet në shtëpi, po që të shohim se me sa duket tash dhe unë nuk është era e parë, besojmë që të kthehet në shtëpi. Po se ku ka shkuar, këtë nuk e dim. Nuk e di askush, po. Kemi më. Pasta një rast tjetër alfo ka të bëj nuse, do më dhënë nuse vjerë edhe kunat, do më të mota e kërë. Nuse vjerë kunat, po. Po, kjo treshja.
pas disa zëngave të her pas hesh me nusja me të natën, mirë, po nana nuk e duron do të të gjë, si për vajzën ashtu edhe për nusja, dhe u hynë shpesh her në mes të debatën, her nga nusja dhe her nga vajza, mirë, po se të ka ndohu. Vajza ka rahu nënën Jore. E saj, po po, që mos të ndërhyjë ma mes tyre, dhe ajo që, po po, dhe pse ti e shkaku që e nxit akoma më shumë sherin në vend ndërko, ka i kur, do më ka vendosur që të marri fëmijë të saj, ka tre fëmijë dhe të largohet nga shëshmija ka shumë të divorcuar. Shëti që bëhet? Po, nga që është e divorcuar, aldo ka marri fëmijë të dhe do që të largohet, mos jetoj më aty, më mirë për të dalë në shëtime që rrasë, e sa të duroj fjallet e nuk po hyri fëmija jotë kështu, jo po, do më zënë mera tjetërën pas nuk durohet. Jo këtë punë e bëjunë e të që se bëhën edhe këshu në radhal. Halle, halle këtë njata, halle, halle nuk një gja... Nuk një gja... Mirë, zëpu. Suksese në jetë dhe mbajnë i fort durësin, okej? Okay? Edhe juve. A, edhe gjanë gjithë mirë. Telefonata një gjësi. O, ando një gjësi. Kushini ka fristi? Unë kas nga Kotërkan dhe Institutit Bujësor. Kushini juve? Unë? Po? Luani, Luani. Luani, si ja? Mirë, si ka luani? Me shëndet? E, urejim dhe për emision, mirë. Rozla, e urdra. Po, desha të qasë pra temën e ditës që këtë zjera ty. Po, pa ditër. Për menimin tim, unë jam që në rrëndë parë e ka prindi për fëmin që që në shkollë. Nuk e ka mësusi që t'i dhejmë... Jo, jo, pyetja është kjo, plako, të bëllon që a duhet të t'jen me pikë to dhe dherin për jashtim, apo jo? E? A duhet t'jen sjellja me pikë? Sjellja me pikë, pa tjetër. Pa tjetër. Ti thu që duhet, a? Po, pa tjetë. E marrë vesh. Me pikë. Mi, Luana, të rendroj shumë i dashë për telefonatë, rovë që nga more. Telefonatë, më gjësi? Gjësi, Aldo. Kushini nga pisti? Gjëmani nga Tirana. A, më gjëme? E të rëtë, Aldo, mire. Mire, vëllaj. Kje vëdje të jemë shumë të përsosur të mirë, po. Të përsosur. Temë më, e përsosur. Jo, jo, një se përsh baza, është edukimi i brezën që vjetë. Për mua tjetë, ju i ki tjetë, për kështë e kjenë më dhëtë para. Më për para, bëllaj, ja? Më për para, bëllaj, ja? Më do të përmjetë që ishim të brezi i ri. E qartë. Sëmëse një më thomë një femin e në atë kohë jemi rritë ne. Nëse të moqit ka, kanë të sot, ka qenë të dëgjë, nuk kanë të qenë të vese. Ka pas vese, me ma ka qenë të lojë të hanë atë kohë. Nisho vese tjetë më. A ne e për mua e 100% dhe baza kërësor është familja. Familja baza kërësor. Më se vetë është mësua, ne një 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 kemi në shpi, pasë dë. Dhe se arrinë të të edukojmë dhe të edukërojmë për me. E kuptova, e kuptova, e kuptova shumë. Për mua është, jenë edhe ma radikalmin, edhe mos kanë të temi dhe jo... Edhe radikalmin të ti, ha? Po, jo Mussolini, jo kishte kjo. E kishte Mussolini. Mussolini, iku e ko. Iku, iku Mussolini, papa. Nuk të jetë mo, atë komunizat Mussolini. A të mos e thurë? Ja, ja, fërtemun e dojo, dhe rakëm kabim. Plako, si ka nartë kohët, nuk të vjenë me komunizmin, po të vjenë komunizmin digital edhe shivetit. Po, po, kanë, po drejt, pra në kërë, pa të ndenë, në kërë, për këtë të drejt. Mirë, lajtë, të përnderoj shumë për telefonatën, rovë, që në morë, ndërko, ora është 8:03 minuta, në zitoni pra da shumic për të prenotuar në 069-2021-003, bjetë kemi shumë pak momente e publicitet, për të rikëtyr për së në studio, kini parasysh nuk vënojmi. Okej, mirë, jemi këtu në bulevardin Dëshmorët e Kombit të dashur miq, lidhur me temën që ne po flasim pikërisht për ditën e sotme dhe kemi në studio një mësuese dhe një psikologë. Është Zysh Bukuria, është mësuese e ciklit fillor në një shkollë private Bukurie Sakolli dhe njëkohësisht psikologe në Rrit Allaha që është në gjimnaz shtetëror. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhët. Mirë se ju gjetëm. Mirë se na erdhët Zysha. Ditë mbar. Gjithashtu. Jemi duke folur pikërisht atë që për ligjin që është miratuar në Itali, ligjin Meloni që quhet, domethënë, sipas të cilit e përmbledhur me shumë pak fjalë, ashtu si në pikët e patentës, po ashtu nxënësit e sistemit para universitar, për të mbajtur sjelljen e tyre sa më mirë, janë me pikë. Pra, për çdo cilë të keqë olimpik deri në përjashtim nga shkolla. E thonë e përmbledhur me shumë pak fjalë. Tani i drejtohem fillimisht Zyshës. Ju keni shumë vite në arsim e dashur Zysh Bukuria, dhe keni parë ndryshim mes brezave. Ka ndryshuar kohët, ka ndryshuar brezat. Për sa i përket sjelljes, ka ndryshuar ajo apo jo? Është e vërtet. Atëherë, misioni i mësuesit dhe i edukimit të nxënësve
është një mision aq i bukur dhe i vështirë. Në qartë, normal, e di. Sidomos në ditët e sotme. Kjo vërehet në këto dy dekadat e fundit. E fundit, ndryshimi që ka ndodhur. Ka ndryshuar për keq? Apo pa tjetër që për keq. Para dy dekadash, se unë kam mësuese mbi 35 vjet. Po. Unë jam përballur me nxënës të karaktereve të ndryshme, por në atë kohë nxënësit kishin një respekt jashtë madh për mësuesit. Tani ka ndryshuar. Tani ka ndryshuar edhe për arsimin. Ishte dëshira, do me thënë, e kishin ushqim librin. Ndërsa sot është krejt ndryshe. Nxënësit nuk kanë interes më për shkollën si më për para. Ata më shumë i përmbahen teknologjisë së përparuar. Gjetës e rrugës më të thjesht. Po, rrugën më të thjesht e kanë harruar librin. Ku në përmjet librit merë dije shumë të shumëta. Dhe ato janë një ushqim për trurin. Dhe kjo ne si mësus në shqetson në përgjësi. Po sjellja, zyshe, dhe më thanë sjellja... Sjellja është mëse e vërtet që ka ndryshuar. Pra, në i farë mënyrët, ju jeni pro... Unë jam pro ligjit. Nëse do bëhet. Nëse do bëhet. Nëse. Por, unë jam mësuese e ciklit ullët dhe me moshën që kanë, ata ne disiplinojmë me masa që marim. E qartë. Me qortime, me vërejtje të vogla. Ndërko, të pysë psikologen në rejtën, cilat janë arsyet që ju mund të jeni kunder të ndëshkimi për nëzënsit për cilet të dhunshme, cilet të keqe? Tani, ashtu si që tha edhe Zysha më përpara, është shumë e vërtet që gjenerata ndryshojnë, interesat ndryshojnë, prishmërinë ndryshojnë, sepse dinamikat e jetës ndryshojnë. Sigurisht që nuk mund kemi të njëjtën prishmëri siç e kemi pasur, qoftë edhe brezi më përpara, interesin për kushtimin nga familja, lidhjet ndërmjet komunitetit si temi që arsimi ishte një mjet identifikues që të përcakton të ty sa i mirë apo sa i keq ishe, sot kanë ndryshuar këto gjëra. Metri i matjes kanë ndryshuar. Disa nga arsyet, ose një nga arsyet pse unë do isha kundër, ose që më bënd të mendoj pak më tej, sepse ky lloj ligji nëse do bëhet duket parimisht me baza ndryshkimi dhe me aq sa ne kemi studiuar edhe raportojmë edhe informojmë çdo ditë që ndryshkimi apo nuk është se të shuan sjelljen, thjesht na sjell ca pasoja shumë të rënda të zhvillimit të fëmijës. Pra ky lloj pikëzimi nëse do merret, sepse dim që unë jam e parimit që nuk ka fëmijë të këqij, janë kohë të vështira dhe është diçka që nëse do merremi vetëm me produktin, me këtë sjelljen kaq të vështirë, i bie që ne kemi hequr dorë nga tentativat apo në thonjë sa kemi dështuar në përdorimin e këtyre masave të përforcimit pozitiv. Dhe nëse ky fëmijë do pikëzohet her pas here, atëherë në një mënyrë apo një tjetër do dalim kundër asaj luftës që po bëjmë për gjithë përfshirjen. Pra do kemi një lloj stigmatizimi, një lloj etiketimi si një dele zezë, që këto janë më të vështira për t'u përthitur. Nëse dikur ka pas një dele zezë, ja zysha e di, domethënë tani janë një tufë me dele zezë aty. Pikërisht për këtë, nëse do kemi në masë, ne nuk e kemi sigurinë se kjo gjë do na sjellë ndryshueshmërimin e sjelljes. Do ta marr si shembull, dikur ka qenë shoku ju Tili, që ka qenë, domethënë tani janë shoqënia e Tilit. Pra, zyshe, zyshe nuk është se gjendet përballë një personi me cilin ajo do merret, okay, me prindër e me po janë disa apo jo zysh. Po un kam këtë mendim. Për ciklin e cikli ulët nuk kemi probleme të tilla, po flas në parim për në gimnazis të ulët ka se kalon te klasa e 5 sa ta fillojnë edhe rriten. Kam këtë mendim të merren një këto masa ndëshkimore, një qortim, një vërejtje, të thirret prindi, ashtu si veprojmë ne që këto i bëjnë. Në shkollën ku punoj unë, ka një mas disiplinore shumë të rep, sepse atje dhe pronari dhe drejtusit më ka pëlqyer këto dy vite që ka vajtur, që ka një disiplin të fort. Aty ka pësh pronar shtetit, dikush pronari, dikush shtetit. Po, pa tjetër. Dhe nëse arrin në një konkluzion që mësuesi lodhet nga këto masat dhe nxënësi nuk ndryshon, atëherë pse jo të mos merret një masë ndëshkuese? Psikologja thotë që po, ne themi ekstremin. E hedhim në thonjza, e hedhim në rrugët, Robi. Jo, nuk i vetë rrugë, po mund të merret një paralajmërim për përjashtim nga shkolla. Më kupton? Dhe kjo vritet. Nuk e bëri dhe këtë. Duhet ta mbajmë sa më afër që ta bëjmë bindës. Atë ai mund të vendoset edhe kujdestar i sjelljes. Vendos letjet ai me sjellje
jo të rregullta, vendose kujdestar të sjelljes, duke mbajtur në kontroll gjithë klasën sa ishi i rritur, ndjeza atë përgjegjësinë e tij. Do ketë ndryshime, por nëse ka ekstreme të dhunshme, atëherë pse jo të mos gjobitet? Ka, dhe ka, ka. Zysha e mbron. Këtë pikë jam edhe unë deri diku dakord me Zyshën, sepse përforcimi pozitiv, dhënia e roleve, ndarja e detyrave në mënyrë që ne ta ndërrisim motivimin, ndërrisim interesin, duke bërë edhe më shumë pjesë të grupit, pra tamam në atë klasa, një komunitet i përbashkët, një shtëpi e dytë, sepse aty kalojnë, edhe ndodh kjo, nuk është se s'ndodh, mos e marrim kaq drastike në përgjithësi. Por ajo që unë kam me rakt të është ky lloj ligji, nëse do vihet, duket sikur i veshin fëmijës një lloj përgjegjësie, një lloj bare shumë të madhe, si na i çot për nga zhvillimi, çot për nga mundësia ta mbaroj. Nuk e ka mundsinë, sepse nuk e kupton dot të pasojën e veprimit që ai është duke bërë. Kështu që unë them më mirë gjithë ky investim të bëhet në nxitjen e interesit të prindërve, në sjelljen e kujdesit se sa përgjegjësi kanë prindi për rrezikun dhe sjelljen e fëmijës, sepse shkolla mund të e dim shumë mirë që nuk të jep dot edukantën. Edukanta merret që në vitet e para në kopësh, në çertën parashkollor, në familje. Zysha, më fal, është e vërtet, un jam shumë dakord. Por duhet të kemi një lloj shpërndarje të mund. Por jo se ne si mësues themi që fëmijët hidhen nxënësi në rrugë, por aman kur ai nuk bindet, sepse e tham që absolutisht kjo lind nga familja, edukimi, dhe janë shumë faktorë që ndikojnë. Shumë e drejtë. Shumë faktorë ndikojnë. Ja, për shembull, të bëj një pyetje, unë si një fëmijë vjen nga një familje me dinamika shumë të rënduara, dhunë në familje, prindër divorcuar, një familje kolektive që s'ka kur. Tani si mund të presim ne që ky fëmijë të ketë maturinë apo atë pjekur? Atë po them edhe unë. Ndërhyrja duhet shumë dimensione. Është vërtet, nuk po flas për të vegjël, po i rritur e bën me ndërgjegje. A i shkollës mesme. Një job, op, dhe prindi vjet para përgjegjësisë. Shkollës mesme këtu i ka këto masa. Po, një job, një përjashtim nga shkolla, vëmendaj. Dikur ne kemi para vitit, në vitet 90, më kujtohet, kishim shkolla riedukimi dhe dhan rezultat. Po, Luigi Muratuqi. Po, ato u hoqën. Atëherë pse mos merret kjo masë dhe prindi vjet para përgjegjësisë? Brapa pasi sa luftë që kemi bërë për futur të përsëri, nuk po kërkojmë. Pse nuk e keni pasur ju asnjëherë këtë lloj kundërshtie, sepse në logjikën tuaj e dini që është drejt kur është bërë një debat shumë i madh për përfshirjen e nxënësve me aftësi speciale apo aftësi kufizuara. Po ne po integrojmë këto dhe po marrim për parasysh për këtë lloj kontingjente dhe është pranuar dhe është ecur shumë mirë, pse duhet të marrim ne këtë masë drastike në fund fare duke sunuar të drejtën universale të fëmijës për t'u arsimuar. Ndërkohë që ne e sillim në këtë mjedis zemër. Ti po shkon tek deri diku të minuar. Ti po shkon te fundi. Zemër. Po se ky ligj në vetvete është fundi. Shkolla, dëgjoj, në shkolla ka një rregullore të brendshme. Dhe ty aty ja vendosur të gjitha ligjet. Çfarë të drejtë ka mësuesi, kolegët, çfarë të drejtë ka nxënësi? Atëherë, më fal një sekond, ashtu nxënësi e kërkon shumë mirë të drejtën e tij, por duhet të zbatoj edhe rregullore. Do të thotë si duhet, jo, e detyrave? Jo, fare, se është shumë në rregull. Unë jam e përditshme në atë shkollë që është edhe gjimnazi, shkollë model. Mua nuk më pëlqejnë përgjegjësimet në sensin që s'mund të jetë poshtë. Ne themi rastet ekstreme, raste në çdo shkollë, un kam qenë në disa shkolla ka raste ekstreme. Ama prindi vjet para përgjegjësisë dhe fëmia ndryshon. Un jam dakord tani nga se lidhni këtë. Nëse ndryshon. Nëse, cilët janë këto shkaqet që e çojnë drejt kësaj sjelljes? Faktorët janë nga më të ndryshëm. Është lëvizja nga vendet rurale në vendet urbane, emigrimi. Edhe ajo ndikon pak, se kthehen, të gjitha janë bashkë. Stresi i familjes. Kemi fëmijë me prindër të divorcuar. Un kam patur një rast jo këto vite, po disa vite në këtë periudhë, me prindër që kishin probleme u divorcuar, ishin tre fëmijë, vajzën e kisha unë nxënëse në Berat, në klasë 4. Dy vëllezërit ishin më lart. Njëri nga fëmijët arriti u përjashtua, Adela u stresua, Adela i quanin. Edhe domethënë pyesja vetëm nga ato që shikonte në shtëpi, grindje, divorci që ndodhi. Kështu që janë shkaqe dhe fëmia arrin në ekstrem. Ka edhe diçka tjetër. Nëjda ka edhe diçka tjetër. Domethënë, unë jam një nxënës në klasën e 6 apo të 7, s'ka rëndësi. Nuk ka rëndësi. Çka kusuri kam unë që shoku ynë Tili i këtyre kohëve tani,
të bëhet kryefjal në vitet e mia të shkollës. Domethënë, është ideal problematik dhe le të themi që mësuesja i kushton shumë vëmendje për të sa. Dhe i bëhet kryefjal e jetës time shkollore. Domethënë, edukon mësuesja se edukon tjetër mua vet. Po po them, në vend që të ndërtojmë marrëdhënie, të përpiqem të rregullojmë marrëdhëniet me shokët e tjerë klasës, më bëhet kryefjal ky. E merr vëmendjen ky. Po për 3 vjet rresht, më kupton? Duhet merret një mësuese me një delet zez apo me një tuf delesh. Domethënë, edhe në teori themi shumë kollaj, apo mund ta them shumë kollaj se si rëzgjidhja dhe si mund të funksionojnë gjërat, por praktika e besoj që është shumë e vështirë, sepse kam mësues, un jam vetë prek shumë, jam shumë koherente me shkollën, me gjimnazin, edhe kam punuar edhe në 9-vjeçare dhe i di dhe e pranoj shumë mirë se sa e vështirë është të bësh masën në të tafusësh në rrugë të drejtë pa pasur luhatje. Problemi është që unë them që është koordinimi ai që mungon. Ndarja e kohës, pra menaxhimi, është e vështirë sa të duash, por unë e shoh si problematik pjesëmarrjen dhe do t'i mshoj faktit pjesëmarrjes së prindërve. Prindërit akoma nuk e dinë që deri në moshën 18 vjeç fëmia ka detyrim ligjor dhe është përgjegjës. Edhe profesorin e tij ta them unë që nuk e din. Shumica nuk e din që mban përgjegjësi për një sjellje agresive. Ai mund shkojë edhe të fëmia thotë ose është nën moshë dhe nuk e di që ka masa. Ne gjithmonë bashkëpunojmë me një MF-n, Njësinë e Mbrojtjes së Fëmijëve, dhe kur i shkon lajmërimi dhe ku thërriten ngjelen të shtangur, pse po kërkon policia, pse po. Pra, dhe nga ky moment ai prindi nga indiferent bëhet ai që të rritet porta aty si interesohet. Pra, është ndërhyra duhet shumë dimensionale, në të njëjtën kohë me të gjithë. Por prap ne i marrim ndoshta një çik gjërat në ekstrem, se ndoshta kështu duhen marr, se kur na ndodhin ato ngjarje më të rënda. Por sigurisht, por dhe të gjesh atë të mesme në art, të paktën në shoqërinë tonë është prapë shumë e vështirë sepse të gjithë janë të prekur. Kështu që durim ka ndodhur që të përjashtohet në një nga nxënësit e tu. Shko, ne në ciklin e ulët. Në ciklin e ulët nuk kemi patur raste. Por në shkolla, në shkolla. Për sjellje jo të hijshme. Kundrejt kujt? Kundrejt shokëve. Kam pas në Berat. Un kam qenë klasë ushtrimore. Në kohën e monizmit, e pedagogjikës. Mirë, atëherë. Edhe për sjellje të dhunshme, dilte nxënësi nga shkolla. Po sot? Sot mund të ketë, po unë punoj një shkollë private që neve lëvizjet nuk i kemi në këmbë, ke parasysh lëvizim me... Pra e duke thënë, mbasi mbaron mësimin? Mbasi mbaron, ndodh kjo, edhe në mësim, edhe në mësim kishte raste atje që e ngacmonte, a ishte me prindet të divorcuar. Fëmijët i kisha në lagje, o zysh bukra më thoshin mua, ne në lagjet e keqa me nxënësin, ishte klasë 8, na ngacmon, na kërcënon, mësusët nuk kemi qibem, dhe në këtë rast ishte prindi ai shkaktari që ishte i ndarë, ishin të divorcuar dhe nuk i flisë të djalit. Djali mori rrugë të keqe, filloj po vizhte, po bënte. Kështu u përjashtua një vit nga shkolla. Nëse ti ke edhe prindër që nuk janë të divorcuar, po edhe po kanë ata ka baba çun. Po, që nuk e din akoma që dhe neglizhimi është pjesë e dhunës në sensin e dëmit edhe të mos. Mori një zonjë pak më parë në telefon dhe tha që unë nuk e dije që i mbirë pinte cigare. Pastaj vajti në shkollë ajo që i nëdin kokë. Pra deri 18 vjeç ajo si kisha verin që çuni pikë cigare në ditë orën 5, po fare, po fare. Dersa erdi para masave para lajmërimit për përjashtim nga shkolla dhe aty hapi syt ajo. Kështu që edhe kjo është, në një varet si e merë. Qa do ndodhi, dashur psikologi, që nëse mësusit bëhen bashkë, se për fatë kejtë s'ka në sindikat funksionale, nëse bëhen bashkë dhe iniciojnë Ministrinë Arsimit, pikër ishtë të lojë diqi, Italia e bërë jetë mërkur në kalume. Po aty ka dhe kontestime, që thonë jo liqë fashiste, jo e tjere tjere. Tani, qa do ndodhi nëse mësusit bëhen bashkë? Do dini ju psikologët kundër? Unë nuk kam pasur, jo vetëm në këto situata, po edhe në raste shumë të mdhaja, unë i qëndroj ati mendimi tim shumë personale, dhe nëse kjo gjë do ndodhin të mësusët këtu,
nuk do ta shoh as pozitive as negative, por mua do jetë shumë neutrale, sepse në logjikën time dhe në atë metrin tim të matës, më duket sikur interesi është vetëm në një anë, dhe të themi, tani kohët tash që në fillim nuk ka kohë fëmijë të vështirë, ka kohë të vështira. Mësuesët duhet të përshtaten. Këtë problematik nuk e kanë shumë brezat të rinë të mësuesve. Dhe pra ish kosa unë në shkollën time kam 70% të mësuesve që nuk i kanë këtë problematik, ai që din të organizojë mësimin, din të menaxhojnë sjelljet, nuk atëherë i bie që diçka nuk shkon edhe te mësuesi. Pra, mos i tiranë. Pra, ja, rrethet kanë më pak problematika të tilla, kjo është pak po e sigurt. Pse ndodh kjo në na ish informacion se kam flasë gjithmonë në aspektin tim. Nuk besoj që është një nisëm që thjesht duhet të përgatitur që nuk ka punë të lehtë në arsimin më, sepse brezat kanë ndryshuar dhe nuk kemi më atë manipulimin e shëndetshëm të fëmijëve të 50 vjeç. Unë kundërshtoj. Siç e kishim. Edhe kjo është. Është. Siç keni qenë juve, nuk janë tani. Me thonë drejt. Është e vërtetë, është e vërtetë, por ka një lloj, domethënë, por shtytimi edhe psikologjik. Që të përdorin ai studenti cigare në pushim, kjo nuk falet. E apo faleminderit, këtu është pjesa e drejtimit. Tani, sepse tani nuk marr drejtues, më dëgjoj. Më fal. Rregulloren, më fal. Edhe ne kemi më pejçe pastaj. Nuk po flas, gjë, nuk po flas për shkollën time. Un jam në shkollën Mrekullia dhe atje ka një disiplinë rreptësisht pozitive. Po të vish në mëngjes, un për vete kur kam vajtur jam habitur se në shkollat private ka 23 vjet që punoj. Rreshtohen nga klasa e parë lere kopshtin deri në vitin e tretë gjimnaz komplet oborri, më kujtohet koha. E kupton? Mos më bëjtë nuk duhet të bëjmë nostalgji të sjellim nostalgji, do të bëjmë realizëm ka gjëra. Po më bëjtë të flas për private, të ke gjë. Jo, mirë, më fal, por ka gjëra të vogla. Po në përgjithësi është pozitive, nuk ka. Un po flas, në qoftë ndodhi raste të tilla që mësuesi lodhet me të gjitha masat e marra, edhe me masën ndaj prind, pse të mos vjetë një gjobë vogël? Tani bie dakord për një gjë. Që siç ishit brezi juaj, nuk jam mësuesi tani. Nuk bëhet fjalë, nuk bëhet fjalë. Tani që këtu këtë se këtë po thotë psikologja që këtu fillon është e vërtetë. Lësho pelë, lësho kështu dhe zinxhirësh e mohabet. Megjithatë kjo ngelet prap e para te ju si mësues. Ti po nuk u bë të bashk. Është e vërtetë. Jo rroga që surite, po as rregulla, pra duhet bëni bashkë. Bashkë, është e vërtetë të gjithë. Po ashtu duhet vënë, kam përshtypjen që edhe psikologët në përshkolla japin një lloj ndihmëse, ndoshta të padukshme, që nuk se vetëm rrogat bërtasin. Të jap një shembull shumë konkret që më erdh direkt në vëmendje, për atë që gjithë logjikën e mendimit që tash më përpara. Në shkollën e mesme ku jam, ky është viti i tretë akademik që jam. Dhe ma beso, nëse puna është sistematike, çdo ditë, nëse vijnë 2-3 objektiva të qarta, do bëhet kujdes me nxënësit që pintuhan, me nxënësit që përdorin pije energjike, se këto kemi çik më shumë probleme, në të tjera shoqëri zotit, jo. Me uniformën, me etikën në komunikim dhe në veshje, për ditë nëse plan ky plan është i organizuar me roje në oficerin e sigurisë, mësuesi kujdestar, drejtues, nën drejtues, pra çdo gjë shkon, nuk vjen për një herë, por unë të shoh diferencën. Nga vjet këtë vit unë e shoh nga 30 fëmijë po themi që kishin tentativën të pinin pije energjike, këtë vit sa më shohin pa bërë asnjë lloj mase. Thjesht duke asjet gjithë kohës në kokë, nuk kanë, shkojnë në raste sporadike. Mirë, këtu bini dakord me zyshën kam bërë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Gjithmonë monitorimi, organizimi dhe bashkëpunimi do të ulin. Ligjin, nuk po flas për shkollën time, po e flas në përgjithësi. Në përgjithësi, pa. Nuk kam fare vërejtje, gjërat vogla ka gjithandej. Kjo është ngelet për të diskutuar, jo vetëm është e vërtetë. Mes mësuesve dhe psikologëve. Është drejtë, është drejtë. Por dhe mes në familje, që jam halka kryesore. Unë me zemër ju falenderoj për të mini debat të vogël, sepse është emision mëngjesi. Po patjetër. Me shpresën e madhe që kjo të vazhdoj edhe mes psikologëve po edhe mes mësuesve. Shumë faleminderit dhe me krah leta të dyja palëve. Faleminderit dhe juve. Ditë të javë të mbarë. Të dyja palëve. Të dyja palëve që jeni një në fakt. Po, po patjetër, patjetër, patjetër. Po. Habere të mira, Marc. Faleminderit. Vjojmë. Haro emrin ti më harro, dashuria s'mjafton, mbaroj. Të kujtoj, s'kam asgjë çfarë kujtoj, unë e di si e ti. Ti ke pre një bilet, ku shkrua nuk të dua, do mësojmë pa ty,
kur ti më ndesh pa mua. E kam bitur veten sa ditën, sa ditën. Një mesazh nga ti e kam prit. Gabimet tuja i kam qyt gabimet mija. S'mli e medal me ndoje, s'mle nga dashuri. Si ujk do le nga vetja, kur t'pyta kush është tjetra. Në çdo ndarje e rësire tjetra, tjetra. Nuk ka kish e as xhami të të hap derën të rëfesh ti. Ku do ta lije këtë ndërgjegje? E ik mos ma prish jetën se kam tepër me ta thonë. Ti ke prer një bilet ku shkrua nuk të dua. Do mësohem pa ty kur ti mundesh pa mua. Shumë atëre i vjetë kemi shumë pak momente e publicitet për të rikëthyër për cilë këtë në studio nuk pëpënojemi. Okej, së qëtë këj varanture për Jeanne d'Arc, këj bulevardi, se dim, Jeanne d'Arc, Jeanne d'Arc, okej, mirë, a për ta Ivanit, shkurt mua beti. Ndërkohë të dashëmi që jemi me një surprizë e cila ka ardhur në numërin 069-221-005, numër ku mund nga shkruani dhe mund telefononi, është Ylberi i cili dëshiron t'i bëj një surpriz bashkëshortës së vet. Dhe ta pyesim, Ylber, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Aldo. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Ti ke marrë të numër, sepse du t'i japësh një tufë me lule bashkëshortës tënde, me rastin e 17 vjetorit martesës. Shumë e vërtet. I keni bërë të për vjetorit, çdo vit? Jo, të thënë të drejtën jo. Do të thënë, ideja është jasa, si shkon mendja? Është rast i real. Rast i real. Marianë, në ku e ke njohur t'i vla? Marianë në kom njohur për 17 vite, dhe më thënë, ka qenë një ndërhyrje mes, dhe më thënë, ishte njohje me ndërmjetës. Me ndërmjetës, po. Po, me ndërmjetës. Me mblesëri. Po, me mblesëri të gjuhet, po. E marë, vesh të pastaj, atë vit që u njohët, atë vit u martuat? Atë vit u martuam, po. E qartë, e qartë. I shkon mëndja sa që ti bëm shu qokash, apo ja? Jo. Farë. Ja, ka një posuë të buqeta lullëve, mund të lezoj pasit bëhet surpriza. Pasit bëhet surpriza, okej. Mirë, ne jemi me Albanën. Albana, në qa zonë ndodhë zëmër? Nuk të gjova fare. Afrojë që i mikrofonin? Në qytet student. A, qytet student të ke bajti? O, okej. Zonja, Mariana punon pas të qëri. Dhe kjo është arsua që i morëm Ylberin të pare neve, sepse nuk besoj të të ndike programin. Me gjitha të shkojmë një. Ylber, që a punon Mariana në pasiqeri? Shqitëse? Mariana është pasiqere. Pasiqere? Êshtë e vetja si... Apo është e punësuar? Êshtë e punësuar. Êshtë e punësuar. E, mi ishala s'ka klient. E, ishala nuk ka klient, se mos... Kërë është Mariana aty? Alban? Kjo është Mariana? Ja, ja, është shoqja. Ah, shoqja, pa e për thrasi. Po pra se, për logaritja ku 17 vjetë së bilte sapi. E, më Ylber, ja, doli Mariana.
Smerë vërgjë. Ma kalon qik gufje, përte? Mariana, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Një person të ka prur të tuf me lule. E pret sot, besoj, e bëja. Po si, se pret, dhe më dhe në 30 shtatori qash për ty. Se dhe aq kot nuk është. Dhe më dhe, ti, ne, ta merë vëndje nga e kekë, shu që... Na e përshkruaj pak të lutem, Mariana, si sot, 17 vjetë më parë. E, si sot, 17 vjetë më parë. Aha, që ndodhe? Më bërë kërëtimin e parë dhe... Dhe 3 vjetë më parë. E, marë. Edhe Ylberi që atëherë ishte djalosh, apo jo? Ja, e kam këtu në telefon, i zi u qua si lugat që në mëngjes, edhe të bëri këtë tuf me lule. Mund të... A, po, Ylberi zdo dojë që ti të qaj, edhe njëse. Që ke për qarë, hajdi qaj në shpi, pa aty të puna e ja. Shu që qofshi të dy të lumtur, e të keni sa më gjatë njëri tjetrin, sa më gjatë njëri tjetrin, u plakshi... U pleqirofshi bashk. Ylbero, na thunë një lafë, bërse filloj të qajta, ja? Po, ja, në ngushloj pak ajo pusulla që kam shkruar. O, ka shkruar një gjo, shive që pusullën me amon. E kuptoj. E tha i ziu, e tha, po... Ka shkruti letër, mi, ka shkruti letër, ama, letër, zonën. Qa thot mi? Qa ka shkruti? Se morën me si gjotë keqë. Ani, okej, kurse i të qarët aty, dhe Ylber, qa ke qefti nga mbëlsirat, ta marim e veta kur të këthejet? Por do? Qa ke qefti nga mbëlsirat që ta marim e veta kur të këthejet? A, unë, hajë vetëm nga dora saj e mbëlsirat. Nga dora saj, po thëmë, për që qa do, ha? Gjithmonë. A e di vetë ajo, s'ka nevoj. A, sekret i malë. Mirë, mirë. E i ditë më rrë, torta tradicionale, torta profiteroli, profiteroli, paska të poke, kërë e për të gjumë. Kjo torta tradicionale është si në Valbon, që do të pizzeri i vëndës. Mirë, Montera. Falenderoj shumë dhe ju vaftë më barë. Ju vaftë më barë dhe shëndetën barësi. Shëndetën barësi, shëndetën barësi. Mirë, mori kërgjimin Ylberi dhe e bëri, kështu që edhe ju, nëse keni nëjse BEP, nëjë përvjetorë nësi, ose edhe pa përvjetorë, mund në shkojnë në 069-221-005. Shkrua jemrin tëndë, tri dhe më tërë si për herë, dhimbja po më të shmëllë, tramat më rrungë këtë prender. Haj, nga marzia, më vetën s'po e njëja, kujtimet si për piano s'mi kalën kjo dashtia. Haj, nga marzia, dhe vetën po e fshia, kujtimet si për piano s'la dashtia. Shmëndëm dhe historin se fshe Drynat e në tryshkur s'ka më vend Atje për ne nuk kam më pse Më kujtohet ku më mbaje torën E t'prekja flokët E më thoje feshtë të tu T'u thtarë në për botë Të huaj sot me E ndihem bosh, po pra sfidoj unë fatin tim Fatin, nuk e di ku e kam Fatin, nuk e di ku e lam Bytur në një uqea Se me ty jo më nuk jam Haj, nga marzia Dhe vetë po e fshia Kujtimet si për piano s'la dashnia Tani, fronit u shëm Shmëndem dhe historin
jemi me si vje telefonata mi mëngjesi. Mëngjesi. Kush jeni nga Fishti? Zeki nga Korça. E mos Zeki. Kemi si jeni mirë? Mirë, mirë, mirë. Sa për temën unë jam i këtë vendimi që a nuk ka faj kur mësusi. Kur ja sepse kur fëmija tim. Po jo, nuk, një sekond, nuk po flasim për mësusin, po flasim a duhet të ketë pikë në sjelljen e nxënësve siç janë patent. Shiçi? A duhet të jetë sjellja me pikë? Po duhet jetë, duhet jetë. Ti je ke për prap. Patjetër duhet jetë. Kupton? Ti je edhe për përjashtimin nga shkolla, apo jo? Jo, jo, ha? Përjashtimi jo, nuk jam. A nuk je? A. Nuk jam me përjashtimin nga shkolla, po të trebe do kam edukimin e prindit, nuk jam mësuesi. E kuptoj, e kuptoj. Se ajo, ti thosh ajo zonja pa lëm falë, pa i them. Po vati, fëmija ti, pa vati, nuk vati shkollë, i di doa rrugës. Do përse në bërë gjeshet atila, ka dhe në sujë të lajmëroj, prisë që fëku këshu, fëmija të enda që atil. Pra ta i s'ka që bërë në sujë. Po mirë, shko, Italia e vuri, po neve? Po dhe në do të bërë. E qartë, mirë, la, falenderoj shumë për telefonatën. Tjetra, mirë mëngjesi? Mirë mëngjesi. Ku që jeni nga Fishti? Unë jam Mirela. Mirela, që bëmë ti? Mirë. Mirë. Se kam sa mua që jam këthyrë nga Europa, do më tonë. Atërë, ndoqa dhe bisedën e mësuesës dhe psikologët, dhe të dyja kanë të drejtë në një farë mënyre. Pra jo që mua më shqetëson më tepër, ndërruar Aldo, është pjesa e prindërimit, sepse që aty fillon. E për Mimi, ajo është tjetër prindërimit, ja vlen medalj, po. Prindërimit. Pas sa i shkojmë të shkolla, unë kam rritur fëmi vetë, tani jam gjyshe, kam dëmbesa, kam ardhur t'i shof ato, kam gati një 3 muaj që rri këtu për disa probleme pronash, do më thënë jam e dëshëruar, dhe shof që mbesat e mija kanë ndryshuar sjellje, janë e gërsuar. Nga se në të kjo? Jam e bindur që këtu të imponon mjedisi, është mjedisi imponusë. Kjo është, thoni mjera, shkurt, në fakt. Po, shiko, sëse vajza ime ka mjedisi, një fëmije nga se përbëhet? Shiko, unë flasë në mjedisi një ashtë, ato shkojnë në kopësht, janë të vogla. Njëra shkojnë në kopësht, njëra është në klasë të dytë fillore. Dhe kam i denë që flasë një kurse mjedisi, me fëmijet e tjerë, duke parë se të vajza ime s'kam dëshuar fili. Është në të jetën punë që bënd të dhandej, sepse ka është punë ndërkomtare. Ndërkohë që shoh që kanë 6 muaj gota këtu në Tiranë, kanë ndryshuar, janë e gërsuar, Shqipja, mund të thuash fëmijës tonë ti e gërsuar? Unë për shpresë që janë e gërsuar në besat. Mënyra se si gërsasin në shpi më të lutëm. Se për në këshu? Po këshu të tret ajla, thotë. Ua, po mirë për ajla, po të seko, të tret ajla, nona. E marrë për shumë. Po mirë një zëmra vogël më qëtë. Jo, po tret ajla, tret x, y, një emrat të tjerë, së së përmbaj mënë, se kjo është gërsuar. Po. Këtu në Shqipëri, po. Sepse, të thash, kanë ndryshuar në 6 muaj, unë shoh një nuk e di. Nuk mendoja që mund të transformoj njeriu në 6 muaj kështu, dhe sidomos brezi. Po qyçi, po ti ke gjithë zyrtar të lartë të BE-s edhe të Amerikës bashkë, që sa vinë në Shqipëri, po e lë gjatë shqiptarizohet, çfarë thua ti? Po su habit. Kështu që i jap të drejtë edhe zyshës, i jap të drejtë edhe psikologës. Problemi kryesor fillon në familje. Nuk më duhet mua çapo na i tjetri jashtë, po nuk më duhet mua çapo na i tjetri, po bëri ai. Po si bëri ai edhe? Duhet të vetëm se mes ajo të deli jashtë pastaj, s'është për shoqëri, e bullizojnë. E pra, kështu që jam 100% vendosja e pikëzimit, 100%. Të vendosë pikëzimin. Po, se ne pëtë më pak, jo, ne jemi popull më vjen keq që e them, sepse dhe unë jam shqiptare dhe nuk e mohoj këto që shkoj, dhe e te me krenari që jam shqiptare, po ne jemi popull që vetëm dajaku në sel. Ne dalim jashtë, ne bëhemi pend. Tani, nuk po flas për, jemi pakicë. Shko, ozemar, shto popull në botë, mbahet me liqë, apo ja? Fix. Po ti mosuaj për shqiptare, ti folë për deshe dhe për anglezët. Po i lirove anglezët e, i ke pa që bëjt? Për atë fun? Se nuk, okej, dhe Gjermanë... Gjdo popullë e ka të dhani, për dhe Gjermanë kur thua. Edhe Austria ty ku jam unë, po i e oj që ligjim, po... Pra ndaj po them, që që s'ka lidi dajaku, ka të bëj ligji. Po ti thua që i e vëndi vogël,
në mos kush i bje kushuri. Me këdo. Apo se këto i lërë. Aman, aman, nga ta kapësh. Mirë, motor, të falenderoj shumë për telefonatën. Të falenderoj dhe unë ditë të gjithë mirat, më, gjithë mirat. Ndërko, jemi me zogun e Tiranës për në ndryquar këtë javë që sa po filloj si një këmbë e marë, si një këmbë e marë. Zogu po hëmë, zogu? Mirë më gjesë, alë që ke zbukurum, po sa që ke zbukurum. Ja, falenderit, jemi veshur me velvet, që është e vërtet. Ka është velveti, plak, se kam ide. Është velvet dhe ma, si që mund të shqipri, jam i veshur me jeshile. Je veshur vet, apo velvet, që të më thënë? Jo, është materiali velveti. Po jam pun gratë, mos ndërhyke pun të grave, ta kam thënë. Më më të përtit, që ke që përtit, më më? Si? Mos bërtit ka shumë, se në shurdove. Jo, atëherë, si të është dhe tonë i një lartë, si të është të është gjeruar dhe rrylli fytit në thëmë, vërtejtën, po. Po kujdes, po. Zogu, po sa bukuri pas ke bërë flokët ma manë. Pa dhe berit shumë, dikur, i ketë njërë, dikur, në patë Nero Blu. Nero Blu, dikur në konë Shënërbeut, në konë Shënërbeut, i ka pas Hamzaj këshu flokët, si që keti. Unë jam pasadës i Shënderbil, edhe pse im atraf me të pasi ka qënë profesor historie, tër jetën kosti që abiri im Shënderbil nuk ka egzistuar dhe ka qënë një legendë. Mirë, dëgjopak, në kohën e Shënderbilt, kur i prejo flokës shu Hamzaj, është thëne e famshme Shënderbilt, dhe të dish besoj. Pa tjetër. Ti pas ka lëpirë vitë që flokët, i tha është e Hamzajt, se s'ko i dinë Shënderbilt modër. Jo, më dhe gjërmesin, të unë verë i preva shumë kurë, ta shi papet dhe pak të rritën, dhe për një atë të bëj permanent me kacurella si që kanë pasë. Jo, kjo shtrirë e flokut shu, është aman. Keqë? Jo, të shkonë shumë, që ka lëpje vici, shumë bukur. Tam ljue mjek, Aldo, gjithashtu nuk duhet të heqim dronë nga kremi së pëtho edhe për shtatorin, tetorin, septetoreze, jam shumë të dëmshme. A, për lëkurën, a? Po, tek sa kemi patur edhe probleme me prostatën i dashur. Kush ka prodik? Ke probleme me prostatën? Jo, unë jam shqyrës dhe më por, janë shtuar rastet e problemeve të meshkujt shqiptar, plus që bujnë nga impotenca një dhe janë zero me gjukka në krevat dytë. Mos u anko tani. Jo, nuk ankojnë, por performansa e meshkujve të krye qytetit në shtrat lë për të të shiruar. Sa përqind ke provuar ti? Shiko, në fakt që është e vërtat a komuniteti rëmë banë rekord për pjesën e shtratit, janë shumë të mirë në krevat, në thonë janë ua, ti shi ka provu. Dhe kur e thua tyri të besoj? Në thonë të vërtet të po, është e vërtet, edhe pse ne mund t'i paragjykojmë. Jo, jo, unë si paragjykoj, ti ke probleme me paragjykimin? Jo fare, unë jam një sholali, unë jam numri një zemra. Shiko këtu, jemi gjithë një soj zemër, të bardë, të zinjë, pëdë. Përsa, nuk ka lidhje, ta shkemi gjithë dhe me thënë drejtë europianizimit dhe socializimit, Aldo. Teksa, nuk kemi patur probleme në fundjavë, me thënë vërtetë. Rinia ka konsumuar te për alkohol, kjo gjë ka bërë që edhe të kemi marë masa administrative përsa e përket patentës, uleve, pikve, apo gjithve këtyre gjërave. Në përdhunime nuk kemi patur, kemi shkuar me dëshkirë, me thënë vërtetë. Nga së përpëja, dolit dhe përdhunime, edhe të pike zesë. Do që pëndovë, ne. Je i koncentruar, dhe dalloj me njëherë që je i koncentruar. A, ma dhe të kemi kujdes me dhunën në familje, se të shritur neni dhunës, ta shi nuk mund t'ja putësh me shpru të dashurit. është shrit neni? Si është shrit neni? Po. Ora, është bërë shumë keq dhuna familje, për ndjekja një, dhuna familje dy janë bërë shumë keq. T'ka rafi dashurit, ma? Jo, me thonë përte nuk me kanë gritur kur, sëpse e rafun, dhe ma regullat i vendosu në një lidhje. E rafun, dhe... A dhe po, ej, e ti t'ja futa dhe shku e dita, për zotin, me anë t'a gjëra që nuk... Qa bërë i shkriti? Qa bërë i shkriti? Si? Bërë një gabim? O dhe ma regullat i vendosu në, sëpse unë jam me i madhë... Mirë, dari, me i madhë, gratë komandojnë, ajo dhjetë. A, bravo, dhe të lutë e mos ndërhy ke Me këtë këngën të përshëndesëm ty, Zogu, dhe të uroj suksese në jetë dhe të shkonin sa më mirë me të dashurin që ke. Hajde, Zogu, suksese. Mbyllim njëkohësisht dhe programin për ditën e sotme dashurmi, duke i uruar gjithve shëndet e mbarësi, trut në kokë, për në aspak më një anë dignitetin.
tung nesër në 7-5 minut. Thank you, Smet. Po zoni sa sweet në telefon, ndryshe nga tjerat, ajo i kalon, zitha i kalon, esta me i rejna. Aman, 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 sot jep më djepa. Aman, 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 dashtin ti këthema. Aman, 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 sot jep më djepa. Aman, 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 dashtin ti këthema. Unë e qeta, dashtin e qeta, si frimzimin më bukur, që më fali gjeta. Unë e qeta, dashtin e qeta, ajo se para se furit, po e të dhe e vërteta. Ajo s'është për bardhë, ajo s'është i rushë, ajo nuk është Liza, ajo s'ku sulkushë. Ajo s'është Samanta, s'dafia Silvana, ajo nuk është Dua, s'rita Asriana. Ajo s'është Maria, e Carlo Santana, ajo nuk është Gjilo, as Luana. Ajo s'është Alketa, Shakira në bicikleta, ajo thjeshtë është e dreta e vërteta, ajo the best.